Të zgjedhurit e popullit ju rikthyen jetës parlamentare duke nisur sesionin e vjeshtës. Opozita dhe shumica socialiste e ka nisur mbar duke vazhduar gjetjen e kursisë, sikurse e bën në muajt e fundit të sesionit të shkuar parlamentar. Kjo nisje e mbaru reflektuar në mbledhjen e konferencës kryetarëve, për të cilën kryetari i re i Kuvendit Elisa Spiropali tha se konsensusi arritur në këtë mbledhje të parë le të jetë një augur i mirë për fillimin e një sesioni të ri parlamentar. Megjithatë, nisja e fjalës së saj përshëndetëse në seancë plenare u zhurmua për pak momente nga Gazmend Bardhi. Ti mbrojmë deri në fund pikpamjet dhe qëndrimet tona, por me etikë parlamentare, duke respektuar institucionin e Kuvendit Shqipërisë dhe qytetarët që na kanë votuar e na ndjekin. Për dy komisionet e posaçme parlamentare të drejtuara nga Fatmir Xhafaj dhe Erjon Braçe, kryetaria Spiropali kërkoi pjesëmarrjen e opozitës. Opozita të marë vëndin dhe përgjegjësitë e saj në këto komisionet posaçme dhe të konsideroj kontributin e saj pjesë të misionit parlamentar, politik dhe kombëtar. Unë e garantoj për akses të plot në vendimarrjen e këtyre komisioneve. Renditi si prioritet shqyrtimin e të gjitha vendimeve të gjykatës kushtetuese, ku pal është Kuvendi. Përshëndetën nisjen e kësaj legjislature edhe kryetarët e grupeve parlamentare. Ka disa sfida të këtij parlamenti që nuk janë partiake, e që nuk i përkasin një mandati qeverisës. Ato kërkojnë angazhim afatgjatë, sepse kanë lidhje me të ardhmen afatgjatë të Shqipërisë. Të tilla janë nismat për të përmbushur detyrimet e integrimit evropian. Në Bashkimin Evropian nuk do të integrohet qeveria shqiptare, por shteti shqiptar dhe shoqëria shqiptare. Le të jetë ky sesion mundësia që të gjithë bashkë të dëgjoni shqetësimet e opozitës në këtë sallë. Ne nuk jemi armiqtë tuaj dhe ju nuk ka asnjë arsye të certifikoni veten si armiq të qytetarëve shqiptar. Kryetaria e Kuvendit lexoi propozimet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike me ndryshimet e përfaqësimit në Komitetin e Stabilizimit Asociimit, duke hequr 3 deputet demokrat, të cilët nuk i bashkuan Berishës. Panorama e këtij sesioni parlamentar do të jetë natyrshëm me fokus zgjedhjet e ardhshme 2025-s. Si deputetët demokrat, ashtu edhe ata socialistë, synimin do ta kenë tek rikandidimi. Në kampin e deputetëve të Berishës do të shpaloset besnikëria ndaj tij dhe dalja në pa si luftëtar të kauzës së ish kryeministit në arrest shtëpie nga SPAK, me shpresën se mund të sigurojnë një vend të sigurt në listën e mbyllur. Sinjalin e parë edhe sot Jorida Tabaku. Presioni i rikandidimit është akoma edhe më i madh tek deputetët socialistë, ndaj të cilëve kryesocialist Edi Rama në kongresin e fundkorrikut shpalosi një katalog me pakënaqësi. Me gjitha gjasat, më shumë se gjysma deputetëve aktual socialist do ta kenë këtë sesion të fundit në ulset e Kuvendit. Teksa Kuvendi ishte mbledhur në seancë plenare në hyrje të godinës parlamentit, banorët e Fushkrujës protestuan për mungesën e aksesit në rrugën Thoman Kashar.